Ndërko pak si u prit nga partia që edhe ti tashmë je pjesë, pra Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë, kandidimi jot? Kandidimi im për deputet tashmë vetë se jemi në kampanjë të raundit ditë për presidenciale dhe në kampanjen e zgjedhjeve parlamentare. Unë jam një i ri që përmenda, jam edhe më i ri u kandidat për deputet në listat zgjedhore nëse i merrni të gjitha listat zgjedhore dhe jam bashkëbartës me një zonjë e cila ka bërë shumë punë për ushtarët e Republikës Maqedonisë Veriut dhe ka bërë shumë punë në qeverinë ku LSDM-ja ja udhëheq dhe unë jam shumë i gëzuar se gjendëm bashkë me një, disa shok dhe shoqe që besoni që nuk e kam prit deri në këtë nivel që të presin gjithet ne, duke filluar edhe nga Maqedonasit, Shqiptarët, bashkëshatarët që e shohin një surpriz në për billboarda, në për banera, se kush është Agron Demiri dhe momenti parë kur bisedon me të rrit dhe target grupët që e njohin Agronin, e gjejnë këtë përgjigje. Andaj, kjo përgjigje është se e presin si në shtëpinë e vetë, edhe andaj më është dhënë një mundësi dhe kjo mundësi duhet t'i respektohet një të rrit dhe një zërit të munguar në kuvendin e Republikës Maqedonisë Veriut.